dhe u rikthyem sërish në studio bashkë me Shpatin, po në ndërkohë do kemi edhe kolegun ton nga jashtë që do kemi lidhje direkte. Direkta, bazin që do kemi. Oh, Se po knashku po ashtu Amir. kemi drejt për drejt lidhje direkte. Abbas, përshëndetje. A po pse? Unë vetëm po ju dëgjoj, po si me ju pa. E di që po do ki shumë mirë edhe jeni të kalu mirë, pavarësisht që unë jam të i mungu atje. Se gabova, apo më shef thash, apo më dëgjon. Po, ju dëgjojmë dhe jemi duke dëgjuar drejt për drejt këtu nga Teatri Kombëtar i Kosovës, ku sonte do t'jetë një shfaqje premier shumë e veçantë, i cila i takon zhanrit dance teatr. Një zhanër ky jo shumë i praktikuar në vendin tonë, por viteve të fundit sikur ka filluar që të aplikohet më shpesh. Dhe kësaj radhe është pikërisht koreografi Robert Nua, ai i cili e ka sjellë këtë shfaqje për publikun kosovar dhe që sonte në orën 19 këtu në Teatrin Kombëtar të Kosovës do të jepet premiera e kësaj shfaqje, e cila ka një titull dhe një temë shumë të veçantë. Totem dhe tabu. Gjithsesi, për këtë shfaqje nuk do të flasun, e kemi këtu pranë koreografin e shfaqjes, Robert Nuhën, në cilin do të flasim për detajet. Robert, përshëndetje dhe mirë se po takohemi këtu shumë pak orë para premierës. Faleminderit dhe mirë se ke ardhur para teatrit tanë dhe temin. Patjetër, teatri është i gjithëve, por ju e bëni të gjithëve. Totem dhe tabu. Çka është totem e çka tabu në shfaqjen që do të jepet premierë sonte? Po, ne jemi nisë në ideja titullit ka qene dramaturgës e regjizores, dramaturgës shfaqës Zana Hoxhës. Ne kemi nisë si proces me, duke u nisë tek pjesa e dansit, tek abstragimet fizike, të cilat përcjellin mesazhe të ndryshme. Pikrisht kjo në përmjet simbolikave të cilat vinë në përmjet gjuhës trupit, këto simbolika janë të temin, ndërsa ato se çfarë simbolika trajtojnë janë tabut në shoqërinë kosovare dhe jo vetëm, pra në shoqërinë shqiptare përgjithësi. Janë tema të ndryshme, situata të ndryshme të cilat ne shpeshherë gjejmë vetëm pranë tyre, qoftë nga traditat në të cilat ne jemi rrit, qoftë nga dokët, nga zakonet, nga kanuni, e shumë e shumë gjana tjera, qoftë pandemia, qoftë izolimi i shumë gjanave, i shumë problematikave brenda vetës, duke shpeshherë duke harru që ato duhet fliten, duhet besa kur ka diçka që është në mërëndësi, në shoqëri duhet edhe të bërtiten, jo vetëm të fliten, pra këto janë të temet edhe tabut e shoqërisë tonë, të cilat vinë normal në përmjet gjetjeve artistike, në përmjet gjuhës trupit, në përmjet gjuhës të fjallet që shpesher e qartësojnë edhe më shumë pikrish këto situata, këto gjona cilat trajtojnë në shfaqje. Përmende disa prej temave që do të trajtohen, por në pika shkurta. Përmende kanunin e Leg Dugagjinit, përmende pandemin, por mund e ja pësh pak më shumë holësi për jo gjitha tema që do të trajtoni, por disa prej tyre, sepse si kur të flasim për gjitha, pastaj pse marrë me pashfaqen? Ne si shoqëri kemi një vlerë të shtuar doket, zakonet edhe sidomos kanunet e këto, mirë po shpeshherë kanuni, rregullat të cilat kanë qenë në kohën e caktuar dhe të cilat na përcjellen edhe sot, ndikojnë ashta në situata të cilat mund të çojnë në konflikt, të cilat promovojnë shpeshherë pabarazi, e ne pikrisht mundohemi që ti trajtojmë këtë gjana dhe ti sjellim në një mënyrë pak më groteske, më satirike, pra është shfaqja është një komedi e cila sa fal momente për të qeshur aq edhe për qajt, për aktualitetin, për gjithë shka që neve nga përcjell, që nga lindja e jonë kështu si kombe deri më sot. Mendoj që shfaqet tila i duen të atrit, sidomos në këtë kohë ku përjetojmë sot, që për shkak të këti izolimit që është bërë kështu universale, sidomos të këne që ne edhe kështu jemi të izolum në aspektin e kufive, mendoj që është të mëzdojshme pikrisht tash me u këthuj, me reflektu ma shumë të këvetja dhe të ajo se qëfar është rëndësishme është pikrisht njërzia, është barazia dhe janë drejtat e njeriu të cilat trajtohen përgjithsisht në shfaqje.
Dhe në këtë shfaqje keni angazhuar një kast të aktorësh, të cilët po besoj që kësaj radhe do të vinë me një sfidë shumë të veçantë, që ka të bëjë me lëvizjet e trupit, me vallëzimin, që përveç pjesës së aktrimit, kjo është një diçka shtesë që Roberti ka menduar me i sfiduar dhe ata, por gjithsesi këtë e ka bërë edhe që ta sjellë këtë koncept, këtë shfaqje në mënyrë më të veçantë. Sa e kanë pasur të vështirë aktorët me realizuar gjithë këtë punë të madhe që kërkohet për një shfaqje të zhanrit dance teatr. Po, si që the edhe ma heret në hyrje, në Kosovë këto vitet e fundit ka fillu me apliku shumë pjesa e koreografisë më në shfaqeve teatrale, gjë që është shumë e mirë se ardhur, sepse sot bota në këtë gjuhë, në këtë frymë, tenton të shkoj. Edhe një nga tendencat e mia që nga kthimi im prej studimeve, prej angazhimeve të mia jashtë vendit, ka qenë pikërisht që më dhan sa më shumë kontribut në këtë drejtim. Dhe një ndër kontributet më të mëdha tash për tash që jam duke u mundu, ka qenë pikërisht kjo pjesa e kësaj shfaqje Totem dhe Tabu, e cila vjen me një kast të re, me një trup të re, trupa e vetme rezidente në Kosovë e cila është e Art Policit. Me një bashkëpunim të veçantë mes edhe tepër të mirë pritur prej aktorëve, të cilët kanë dashur vetë me sfidu veten maksimumin e tyre dhe faktikisht i kanë te kaluar edhe pritshmëritë mia si koreograf, sepse është ndryshe të punosh me dancer, ndryshe është të punosh me aktor. Mirë, po mund të them lirisht që në konturat e asaj se çfarë është ndërtuar në shfaqje, aktorët me syrin tim, po jo vetëm, kanë arrit me qenë shumë organik në ato gjëra që bëjnë, po original dhe shumë komptabel, nuk mund t'i dalosh a janë aktor apo janë dancer. Dhe kjo është shumë rëndësishme dhe besoj që aktorët janë të knasur edhe me vetën e tyre, sepse pavarësisht ati asaj lodhje të madhe që kanë pasë, sot e kanë mundësin me e shfaqë vetën ndryshe. Sa është gjatë shfaqja? 1 orë e 20 minuta. 1 orë e 20 minuta. Cili ka qenë momenti më i vështirë për aktorët për me realizu, e të cilin ndoshtat kanë kërku që me ndryshu pak se s'pë mundimi me realizu këtë valzim apo këtë televizje? Ashtë një pjesë në shfaqë është, e kam titulu Robotika, e cila donë, me të vërtet, donë një loj sakcije, kështu që shumicën e rasteve ajo detyrë nuk është se jepet aktorve, jepet kërcimtarve profesionist. Mirë, po, ka qenë një tentative jemja me pa dhe një loj eksperimentimi me pasë dhe një qëfar pike mund të shkojnë aktorët. Edhe shumë shpesh ka pasë dhe me thënë kërkesat të tipit, okej, në basë e ta ndryshojmë, në basë e ta përpunojmë që tjetë ma e lehtë për ta. Mirë, po, duke pa edhe ata ditë për ditë që po rritën, pra ka qenë një element sa sfidus edhe aqë edhe inspirus për ta, sot kanë arrit nivelin ku duhet, edhe unë s'kam heqë dorë, normal. Pa tjetër që po, dhe për paramendoj Robertin duke bërë ditë, a bërtet në prova? Po, ka njëherë, s'po kemë qara, ama jo, në përgjithsi edhe aktorët janë shumë të mirë kuptushëm, edhe normal, procesi i ka të gjitha, po mund të them që është një ndër proceset më të bukura që i kam kaluar kështu. Kush janë aktorët? I përmendëm që ka disa aktorë, po nuk e përmendëm kush janë ata. Është Donika Ahmeti, i cila duket që është në rol kryesor, apo nuk ka role kryesore, shfaqja ndryshojnë? Shfaqja, gjithë janë në rol kryesor një performe, pra gjithë janë plotësues njëri tjetrit dhe një performe të gjitha kanë rëndësinë e njëjtë. Normal, me disa nuanca të vogla të dallimeve për shkak të situatave që krijohen brenda shfaqjes. Pra është Donika Ahmeti, është Qendresa Kajtazi, është Mikel Markaj, është Edlir Gashi, Zhaneta Gjemali, Blerta Gubetini, Kaltrin Zeneli, Ismail Kasumi. Dhe gjithë këta përveç dramaturgjisë që përmendëm të Zana Hoxhës, koreografisë Robert Nuhës, do të jenë të veshur me kostume të Yll Kabradës, që nënkupton që i është kushtuar shumë rëndësi edhe pjesës së kostumografisë. Jeni kënaqur me atë se si do duken aktorët? Është ajo çfarë ju keni dashur, duke marrë parasysh profesionalizmin e Yllkos? Nuk po dyshoj, por gjithsesi do donim të dinim edhe përgjigjen e juaj. Mjeshtria e Yllkës nuk është hera parë që bashkëpunojmë me të, edhe unë, edhe Zona, edhe gjithë trupa. Ka qenë pikërisht me kap elementet e rëndësishëm të shfaqjes, të cilët lidhen pikërisht me temat, me tabut
e cilat vetëm kur e shef shfaqen, e shef sa e rëndësishëm është ky kostum që jep një lloj estetike të jashtëzakonshme. Pastaj normal, një pjesë tjetër që ka ndihmuar edhe shpërfaqjen e kostumeve, e kostumografisë yllkës ka qenë ndriçimi skenik që është përgatitur nga Xheli. Gjithashtu muzika që vjen prej pianistit ton të famshëm, prej mjeshtrit që unë e shmoj shumë, Alzan Goshit. Pra është një kombinacion shumë kompleks i kësaj lloj koste që kanë arritë sot me sjellë këtë shfaqje në premier. Edhe jam shumë i kënaqur me gjitha pjesët të cilët secili ka pasur përsipër. Ndërkohë që sonte do të jepet premiera, neve na intereson për rrugtimin e më të tjeshëm të shfaqjes. Do të kenë mundësi që ta shohin këtë shfaqje edhe qytetarët e teatrove të tjera nëpër qytetet e Kosovës apo pse jo edhe jashtë vendit. Po e mira është sot do të ketë mysafir të shumt nga festivale të ndryshme në rajon, të cilët do të vinë për ta parë shfaqjen edhe për ta vlerësuar, për ta mbas edhe për ta selektuar në festivale të ndryshme. Kemi fillu direkt kontaktet me disa njerëz të cilët kemi bashkëpunim të vjetër në aspektin e pjesëmarrjeve në festivale. Dhe sigurisht që tendenca jonë është ajo kjo të jetojë sa më gjatë dhe të udhëtojë sa më shumë. Edhe besoj që janë shenjat e para janë shumë të mira. Ne do ta japim maksimumin, pastaj rruga do të shifet. Dhe gjithë këta të ftuar përbëjnë 30% e lejuar nga masat e reja të qeverisë Kosovës për parandalim të COVID-19, gjë që sigurisht as Roberti, as aktorëve, as kujt nuk i pëlqejnë, por duhet i respektojmë dhe po shpresojmë që shumë shpejt kjo shfaqje të ketë mundësi të shihet në kapacitet të plotë të shikuesve. Ju vjen keq që nuk do të jetë mbushur salla sot plot siç rëndom dot? Ka atë shumë kërkesë për me qenë pjesë, për me pa shfaqen, sa që edhe vetë Beqa i teatrit, Djebile, si shma larkë, tha, është jashtë zakonshme sa kërkesë të madhe ka për bileta. Mirë po, për fatë keqë jemi në situatën si jemi dhe duhet të respektojmë, duhet të respektojmë pandemin, masat, duhet të respektojmë njëri tjetërin, të arruajmë njëri tjetërin dhe për këtë arsye, normal, duhet me u përshtatë asaj se çfarë parashihet me ligjë. Normal që më vjen keq, sepse kush do të donte me pas sallën mbushur plot, po do të ketë edhe mundësi tjera për të gjithë, sepse do jetë edhe 25 maj prap repriza e parë e shfaqjes, sigurisht edhe në qershor do jenë repriza tjera, kështu që ne do vazhdojmë kështu, pak nga pak pa ndalesë, por atësi është mos më ndalë, pjesa tjetër. Sa më vjen mirë kur diskutojmë me regjisorët, me koreografët, me këta të teatrit për numrin e biletave dhe të interesuarit për shfaqje. Përderisa dikur është diskutuar për mungesën e publikut në teatr, duke që më nuk e kemi këtë problem. Dhe ky është lajmi më i mirë, po besoj. Po, asnjëherë s'është e mjaftueshme, pa diskutim. Mirë, po mendoj që teatri tek ne është shumë aktiv, edhe mendoj që në kohë pandemie teatri në Kosovë ka qenë funksional. Pra përkundër përdallim për Shqipërisë, për shembull, që tek tash kanë filluar pak me lëviz zonat. Pra këto artistët e kanë pas paktën një lloj lirie deri tash, të paktën që më mujt me ekzistu në aspektin emocional, human, artistik e tjere tjere. Po sigurisht edhe për njerës që është i domosdoshëm teatri, arti, mediat, gjithë shka që bëhet që i jep njerësve një lloj inspirimi, një lloj shprese që do të ketë dhe shihet drita në fund tunelit, sepse dhe kjo pandemi do të përfundoj, edhe na do të vazhdojmë prapë dhe e di që qytetarët e Kosovës e dojnë shumë teatrin, edhe kjo shifet, edhe unë e shof në çdo punë që bëjmë, për herë më shumë shofim më shumë kërkesë, më shumë dashni për këtë teatr që e kemi. Sigurisht po dhe neve na vjen mirë për këtë, por gjithsesi çka duhet të pyes është cila ka qenë sfida më e madhe gjatë gjithë procesit të përgatitjes së shfaqjes së premierës së sonte. Çka jeni ballafaquar gjatë këtij rrugtimi? Një gjë që neve në është letësu, ka qenë pikrisht pjesa e administrimit, e mirëmbajtjes, e mbardhajtjes provave që është komplet administrata e artpolisit. Si koordinatore ka qenë Elira Luka, cilën du të përshëndes, sepse është një vajzë e ashtë zakonshme. Pra në ka letësu në këtë pjesë gjithë shka, kemi qenë shumë... Se zakonisht e një mësu që në momentet e fundit me jo artë kostumet. Ylka është shumë korrekte dhe faktikisht gjithë. Mendoj, sfidat e regjisorëve janë të tilla që... Janë shumë gjana që e shkaktojnë këtë sen.
Mirë po, një prej sfidave kryesore pa diskutim është pandemia. Pra, ka qenë kjo luajtja e distancës, ngarkesa psikologjike se çfarë do të ndodhë, mos dikush mos smuhet, mos dikush. Pra, janë shumë gjëra të cilat lidhen me situatën aktuale, që neve na kanë bërë pak më me shku nështë pak me vështirësi drejtë të rezultatit. Mirë po, përshkak dashnisë që grupe e ka për njëri tjetrin, po dhe për punën, kemi arrit me te kalu dhe këtë sanë dhe menoj që është bëni punë e vjeqë. Robert, urime edhe njerë që këndim rritë diri këtu, e suksese sonte në këtë provë në quajt fundit para publikut, po roj që gjithë shka të shkojmë barë dhe rukëtimi i shfaqës të temë dhe tabu të jetë aj rukëtim të cilin ju e dëshirani. Shumë falënderit dhe ty falënderit që gjithmoni e pranë artistëve. Falënderit, punë të mbarë dhe suksese. Të ndëruar shikues të televizionin 21 që në keni përcjell tash bashkë me Robertin e që nuk i keni rezervu biletat për shfaqjen Totem dhe Tabu e cila jepet premierë sonte në Teatrin Kombëtar të Kosovës, ta dini që për sonte keni të pamundur me ardhur këtu. Mirë, po nuk do të thotë që të mos interesoheni dhe të vini të pyesni për reprizat dhe sigurisht të merrni një bilet për datën 25 kur do të jetë edhe repriza e parë e kësaj shfaqjes. Kolegët e mi të dashur, këtu është një botë shumë i mirë. Nuk po dija me u kthye ajo. A e ke akoma Robertin atë? Më falë se i kom harru dë gjusët edhe herë të lutëm. A e ke Robertin akoma atë? Apo ka ikë? Po, Roberti këtu është. Oke, okay, a mundesh me pyt për... Nuk kom ikë Roberti, se na duhet me pika i kafet është. Kush e ka bo skenografin? Po. Dhe shta me pyt. Skenografin, e përmendim duket apo jo? Skenografia është tipi i shfaqjes që skenografi ka qenë, ideja ka qenë e zonës për përdorimin e disa pasqyrave gjigante, të cilat me to krijohet, pra aktorët janë pjesë e gjithë shkafit që lëviz në për skenë. Pra skenografia është shumë minimaliste në aspektin e asaj që ka shifët, mirë po shumë e madhe në aspektin e asaj që ka bëhet. Më duket që më rol shumë të madhë në këtë skenografi është edhe ndryqimi, i cili do të ketë rol shumë të rëndësishëm, më shumë se sa skenografia që është e them minimaliste. Do më thonë, korespondon bashkë me skenografin ndryqim? Po, pa tjetër që po. Edhe ndryqimi, edhe skenografia, edhe kostumografia, edhe dramaturgia, edhe aktorët, edhe teksti, edhe levizit, edhe dansi, edhe muzika. Gjitha janë bashkë për të sjellë shfaqje në nivelin e duhur. Faleminderit shumë. A keni ndonjë pyetje tjetër? Kaç kishim? Faleminderit shumë. Falësh në telefon, kështu po i kam marrë dëgjuesit edhe herë për t'rregoj. Vetëm se kemi diçka me të thonë. Duket se Abazi nuk na dëgjon. A na dëgjon? Jo, po ju dëgjoj shumë mirë. Okej. Po ndoshta nëse po më thirrni për studio, nuk ju dëgjoj. Nëse po më thirrni diçka tjetër rreth ndonjë. Ju lut na hajde në studio. Ja, me njerë pas pak do të vijë atje. Në regullë, shemi, falimderit shumë për këtë lidhje direkte.